Justin. Justin tek të të mëjtë. Justin një të shtotë. Justin një katër të nëmë. Li, e ku e të shkua? A pështë e hotë të bërë e kërëse jo mundë? A e ki libezën e vakcinave? Së poshane, na i parë problemi këtu. Së posha, unë këmë e të altu o të zëtni. Një po vici. Govede, govede. Nuk po du mja po sy të rokrim kini orë, që të më kini orë. Trafozohet viza. Hajt! Betonë! Betonë! Katonë! Katonë! Katonë se ma qko kjove, kam umilin, bëhet tokën e në unës të s***.